Ashtu si një ditë më parë, kur Fredi Beleri u shfaq në gjykatën e posaçme, kryetari i zgjedhur i bashkisë i marë, do të jetë përsëri sot përpara spakut. Arsyen pse, na e tregon Armand Bajrami, i cili është në komunikim të drejtë për drejtë me ne tani. Bandit, përshëndes, një ditë më parë Beleri kërkoi leje për lirimin nga qelia dhe mundësinë që të betohet. Pse është përsëri sot përpara spakut? Kris, për të dytën herë radhazi, Alfred Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës për ende i pamandatuar, pritet të paraqitet para gjykatës posaçme, ndryshe nga dje, kur kërkonte leje të veçantë nga burgu, ditën e sotme, ai është për të përballur për seancën e tij të radhës në përballjen që ka në gjykatën e posaçme me prokurorin SPAK për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Akuzë ngritur nga prokuroria posaçme sa i takon dyshimeve se Fredi Beleri është përfshirë në shitblerje të votave për procesin zgjedhor të 14 majit të këtij viti, proces në fakt që në përfundim rezultoi fitues i tij. Ditën e sotme pritet të vijoj ky proces me marrjen e dëshmitarëve të kërkuar nga prokuroria. Në fakt do të shohim nëse do të jetë bërë i mundur shoqërimi në ambientet e gjykatës, gjetja fillimisht dhe më pas shoqërimi në ambientet e gjykatës të dëshmitarit Avdyl Rama, një dëshmitar i cili shkaktoi debat në seancën e javës kaluar, kjo për faktin se ky dëshmitar është vëllai i Arsen Ramës, person kyç dhe personazh kyç në këtë proces, për shkak se është dëshmitari dhe personi i cili pranoi të bashkëpunonte me policinë e Vlorës dhe të kryente veprime të simuluara përmes të cilave prokuroria dokumentoi edhe shitblerjen e votës, dyshimet ndaj Fredi Belerit. Por në seancën e kaluar, ky dëshmitar u bë shkak i debatit mes palëve, mes avokatëve dhe përfaqësuesve të prokurorisë për faktin se nga kërkimet e bëra nga policia e Himarës, kërkimet të relatuara për gjykatën e posaçme rezultoi se nuk kishte bërë mundur gjetja e dëshmitarit, madje edhe prokuroria SPAK në sallën e gjyqit i tha gjykatës se nga verifikimet që kishte bërë prokuroria e posaçme SPAK rezultonte se në muajin nëntor dëshmitari Avdyl Rama ishte larguar nga vendi, kjo gjithmonë referuar sistemit Teams. Çka shërbeu si shkak për kundërshtit forta nga ana e avokatëve në sallën e gjyqit, cilët ngritën pretendime se pse prokuroria posaçme është investuar për të bërë kërkime për dëshmitarin dhe pse nuk ja ka lënë këtë, pse nuk e ka përcjellë këtë dhënë pra policia që duhet ta kërkonte dhe jo prokuroria. Dhe po ashtu avokatët pretenduan se Avdyl Rama, ky dëshmitar, gjendej në Shqipëri për postë të dhënave të sistemit tim, se gjendej në Shqipëri se ditët e fundit ishte parë në qytetin e Vlorës dhe se duhet angazhohej edhe policia e qytetit Vlorë për të bërë kërkime, për gjetjen, njoftimin e tij dhe më pas vënë në dispozicion gjykatës për dhënien e dëshmisë. Dhe kjo jo pa shkak, por për faktin se për avokatët është e rëndësishme dëshmia e dëshmitarit Avdyl Rama pas arrestimit të Fredi Belerit si i dyshuar për korrupsion në zgjedhje. Në një deklarim publik të bërë për mediat asokohe, dëshmitari Avdyl Rama, vëllai Arsen Ramës, ngrinte dyshime mbi vërtetësinë ose jo të dëshmisë së vëllait të tij. Gjithsesi, kjo është arsyeja dhe do të presim orën 15:00, kur është caktuar kjo seancë ditës sotme, për të parë nëse është bërë mundur fillimisht gjetja dhe njoftimi këtij dëshmitari dhe më pas prania e tij në sallën e gjyqit. Gjithsesi, rikthejmë edhe një herë në vëmendje zhvillimet e një ditë më parë. Çfarë përgjigje mori nga gjykata kërkesa e Fredi Belerit për lirim nga qelia edhe për betim? Fredi Beleri nuk mundi në fakt të marrë një përgjigje ditën e djeshme nga në gjykata sa i cakton kërkesës së tij për të lejuar, për të pasur një leje të veçantë për të shkuar në qytetin e Himarës, për të betuar para antarëve të Këshillit Bashkiak Himar dhe kësaj për të marrë detyrën dhe atributet ligjore të kryetarit të bashkisë Himarës. Kjo për faktin se gjykata u detyrua ndonë se zgjati më shumë se 90 minuta seanca gjatë ditës së djeshme. Gjykata në përfundim ndërpreu procesin dhe e shtyu atë për në datën 11 dhjetor për t'i dhënë kohë palës së drejtorisë përgjithshme të burgjeve, përfaqësuesve ligjor të saj në sallën e gjyqit për të saktësuar një moment procedural se kur ka marrë dijeni Fredi Beleri dhe avokatët e tij në lidhje me refuzimin e bërë nga drejtoria përgjithshme e burgjeve të kërkesës tij për leje të veçantë. Theksoj që në seancën e djeshme avokatët Fredi Beleri përmes avokatëve të tij kërkonte nga gjykata shfuqizimin e vendimarrjes së drejtorisë përgjithshme të burgjeve të datës 8 shtator, e cila kishte refuzuar për të tretën herë radhazi Fredi Belerin për një leje të posaçme, leje të nevojshme për të, për të dalë nga qelitë e burgut, siç e theksova, dhe për të pasur mundësi betimi në Këshillin Bashkiak të Himarës dhe për të marrë më pas detyrën e kryebashkiakut.
Mandi, ndërkohë, avokatët po e konsiderojnë një përpjekje për ta zvarritur këtë çështje e cila po përplaset vazhdimisht në dyert e gjykatave apo jo? Është e vërtetë, Kris, në fakt një nga argumentet kryesore të avokatëve gjatë ditës së djeshme, përpos faktit që kërkuan të lejohen pasi sipas tyre gjykata e posaçme dhe drejtoria përgjithshme e burgjeve po shkelte ligjin duke penguar vijimin normal të procesit zgjedhor në bashkinë Himar, duke penguar kështu betimin e kryebashkiaku dhe marrjen e detyrës. Një nga argumentet kryesore ishte pikërisht edhe zvarritja e procesit, edhe në sallën e gjyqit, po edhe jashtë saj. Avokatët pretenduan se të gjitha institucionet po përpiqeshin ta zvarrisnin këtë proces, madje pati edhe një ironi ndaj nga avokati i mendëma jashtë sallës së gjyqit, duke thënë që këta duket se po presin të vdesë Fredi Beleri derisa t'i japin leje atij për të dalë nga burgu. Por dozat forte ironie këto nga ana e avokatit. Por është vërtet në fakt që kërkesa për leje posaçme është bërë një ping-pong mes gjykatave sa i përket dhënjes apo jo të lejes, kjo për faktin se pas refuzimit të parë të bërë nga ana e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, Fredi Beleri ju drejtuaj gjykatës posaçme me kërkesë për shfuqizimin e këtij vendimmarrje. Ishte gjykata e posaçme ajo që vlerësoi se ishte jo kompetente për shqyrtimin e kësaj kërkese, duke ja përcjell gjykatës së Durrësit si gjykatë kompetente për shkak se Fredi Beleri ndodhej i paraburgosur dhe qëndronte si i paraburgosur në paraburgimin e Durrësit. Më pas në këtë gjykatë të qytetit bregdetar u deshën dy gjyqtarë të cilët dhanë dorëheqjen duke e shtyrë për disa muaj shqyrtimin e kësaj kërkese në gjykatën e Durrësit, dhe më pas një gjyqtar i tretë që mori përsipër shqyrtimin e saj e dërgoi për interpretim në gjykatën e lartë për të vlerësuar nëse ishte apo jo gjykata e Durrësit kompetente për shqyrtimin e kësaj kërkese. Më pas ishte gjykata e lartë ajo që vendosi se gjykata kompetente për shqyrtimin ishte gjykata e posaçme dhe çka prodhoi edhe seancën e djeshme. Mandi, falenderoj për gjitha detajet e këtij raportimi.